këtë event në Communications për herë të dytë Rallazi prezanton në finale pa bilet në bashkëpunim me Radio Televizionin e Kosovës dhe Komunën e Prishtinës. Transmetimi drejt për drejt me ekspert të futbolit në ambient të hapur me skenografi gigante. Për të gjithë ne, Wembley do të jetë sheshi Zahir Pajaziti, e shtun 25 majt ora 20:10 minuta. Kush do të fitoj? Përballja interesante e dy finalistëve gjerman, Bayern të Munichit dhe Borussia Dortmundit. Dhe për herë të parë në finalen e madhe një shqiptar, Xherdan Shaqiri. Ejani dhe bashkoni, që së bashku të angrisim zërin fuqishëm për ndërkombëtarizimin e sportit kosovar, me moton Accept Kosova in UEFA. Ecerre në shpejtë.